Ju përshëndes të gjithëve nga studio e lajmeve në televizionin kombëtar Klan News. Do të jemi së bashku në këtë edicion informativ të radhës. Do të ndalemi së pari tek ngjarja e rëndë ndodhur në Shkodër. Në fakt, dy ditë më parë, ditën e djeshme, u gjend 100 metra larg vendit ku mendohet se u hodhën edhe vajza tjetër e Alma Arazit. Ne do të shkojmë në një komunikim të drejtpërdrejtë në këtë moment me gazetaren ton Emi Kalaja për të përqendruar më shumë tek kjo ngjarje. Emi, të përshëndes. Besoj vjojnë ende kërkimet për gjetjen e Almës dhe djalit të saj 3 vjeçar. Po, në fakt vazhdojnë kërkimet, nuk janë ndërprerë edhe gjatë natës, pavarësisht se trupat rinëja janë larguar për gjatë gjithë natës për të rikthyer këtë mëngjesherët, kanë qenë peshkatar të zonës, forcat e ushtrisë, por edhe policia e Shkodrës, të cilët kanë vijuar kërkimet përmes projektorëve dhe barkave të peshkatarëve për gjatë gjithë lumit Puna. Dje ditën e djeshme, pas dite, ka patur një gjetje të trupit të dytë të vajzës të dytë të familjes Arazi, ndërko që akoma nuk kemi një ekspertizë mjekoligjore për kufomen, për të kuptuar nëse edhe ajo ka patur apo jo shenja dhune. Duhet kujtojmë që vajza e madhe e familjes e cila u varros ditën e djeshme për mes ceremonisë organizuar nga familja Arazi, nuk ka patur shenja dhune të konstatuar në trup, ndërko që jemi akoma në pritje të ekspertizës për vajzën e dytë të kësaj familje e cila humbi jetën në mënyrë tragjike pasi nëna së bashku me fëmijët u vetëhol nga lumi Puna. Ndërkohë në fakt e mi këmë mëngjes vion tjeti trisht në Shkodër ku homazhe në fakt janë bërë edhe nga nxënësit e shkollës 9-vjeçare për shoqen e tyre të klasës në fakt. Po, në fakt të dyja vajzat mësonin në të njëjtën në klasë në shkollë, duke qenë se kishin diferencë të vogël moshe, mësonin në të njëjtën në klasë në shkollën Ndre Mjeta të Shkodrës. Pambarësisht se vetë drejtoria shkollës kishte marrë vendimin për të mos lejuar kamerat të futeshin në ambientet e klasës, duke qenë se ngjarja është delikate dhe edhe prindërit por edhe mësuesit e kanë pasur të vështirë t'ia shpjegonin situatën me detaje fëmijëve të klasës së dytë, shokëve dhe shoqeve, ato vetë kanë marrë lule dhe janë parë në dyert e shkollës, bashkëmoshatarët e tyre me lule, por shumë të trishtuar, sigurisht edhe prindërit, kanë qenë pa fjalë për ngjarjen e rëndë, ka qenë një mëngjes i trisht, rikthimi në klasë dhe mungesa e dy vajzave, shoqeve të tyre, pas humbjes së jetës në mënyrë tragjike. Po, Emi, mos u largo nga linja, ndërsa ndjekim edhe dy në fakt komente që kanë dhënë shoqet e klasës edhe rikthehemi sërish bisedës mbi dinamikën e ngjarjes. Normal që është një fatkeqësi, domthon. S'kam fjalë. Si e kanë tregu vajzës? Gjana tjera mas me nuk kur, shumë e dhimshme, mu shumë e familjarve. Kam djali, jam bo fjallishtë. E ke një fanë me? Jo, kam djali. Mire, mi jemi sërish bashkë për t'ju rikthyer gjitha saj, qëfar po diskutohet gjërësisht në fakt në opinionin publik, kemi parë ditën e djeshme disa reagimet të familjarve të ergysit mbi këtë ngjarje, për t'u ndalur pak më shumë, konkretisht. Po, në fakt, familja Raza, e cili kishte hapur dyert e mortit, kanë patur edhe një reagim pas ndalimit të vëllait dhe babait të tre vajzave dhe bashortit të Alma Razit të ndjerës, e cila rezulton deri në këtë moment është dukur, si pas tyre, në një deklarat që vëllai ka bërë, nuk ka bërë me fajë të vëllana, i tha që nuk ka ushtruar dhunë në familje, nuk ka qënë, nuk pambarësisht se ka pranuar që çifti po të fundit kam patur debate, por aji e ka hedhur poshtë të pisën e kështrajtimit, mbi të gjitha kështrajtimit të fëmijëve, të cilit aji i tha që i kishte pikë të dobët dhe investonte dhe punonte ti mase për mirë rritjen e tyre, ndërko që për nusën e shtëpis, pikërisht të zhdukur në Alma Razaj, e i tha që të ti organizon të vetë familja Razaj ceremoninë mortore, sepse ato e kishin dashur dhe respektuar, por a i tha që bëri me fajë të ndjerën duke diskutuar faktin, deklaruar faktin që ajo trajtohej me medikamente për luhatje emocionale. Pambarësisht se nuk trajtohej në mjek specialist, ajo kishte paraqitur probleme të depresionit dhe të shëndetit mendor, çka sipas tij mund ta kenë çuar në këtë fund tragjik. Ndërkohë sërsa i takon të vëllas, ai tha që është kërkuar leje për t'i bërë përcjelljen e fundit vajzës,
në ceremoninë mortore në mënyrë që të mos përcjellej nga shok dhe familjar, por nga veti Jati, duke qenë se Jati është gjallë dhe ka kërkuar ta respektoj dhe ta përçafoj për herë të fundit, por nuk është lejuar, pavarësisht kërkesës së prokurorisë Shkodër për t'u lejuar, i shoqëruar nga policia për të përcjellur në banesën e fundit vajzën 9-vjeçare, nuk është lejuar nga policia Shkodrës. Nga ana tjetër, ditën e sotme pritet që të dalë para gjykatës vetë Erdgys Arazi, i akuzuar për dhunë në familje me pasoj vetvrasjen e bashortes dhe tre fëmijëve. Ai do të jetë sot në gjykatën e shkallës së parë të Shkodrës, ku do të mësojmë njështë të akuzat. Pa tjetër, ai ka mohuar të gjitha akuzat, ai ka deklaruar që nuk mund të imaginonte një ngjarje të tillë, ka qenë i shokuar kur ka parë në morg trupin e vajzës. Policia ka dërguar drejt morgut në momentin që është gjetur vajza nga peshkatarët për të bërë të mundur identifikimin nëse është ajo një prej fëmijëve të cilët ai veti kishte denoncuar si të zhdukur. Ai është paraqitur jakullt, i shokuar, por që ka mohuar që të jetë bërë shkak se mund të ketë qenë një burr i dhunshëm, një bashort i dhunshëm apo një baba i dhunshëm. Sa i përket familjarëve të Alma Razit, në fakt ditën e dy ditë më parë në fakt ka pasur një reagim nga motra e saj, nuk e di nëse kanë vijuar më tej të kenë komente rreth hetimeve apo ngjarjes më tej. Në fakt ne gazetarët e Shkodrës nuk kemi patur asnjë kontakt me familjen e Bushati, familjen e Alma Razit, pasi vetë Alma ka lindur në Lezhë, familja është ka vend banimin në Durrës, por janë transferuar kohët e fundit në Itali, në Bologna. Megjithatë, ato nuk janë paraqitur, edhe pse i kemi kërkuar qoftë në ceremoninë mortore, por qoftë edhe gjatë kërkimeve për gjetjen e trupave, ato nuk kanë ardhur deri në këtë ditë asnjë ditë në Shkodër, ndaj për ne ka qenë i pamundur kontakti me ta. Megjithatë, ne kemi arritur të mësojmë deklarimet që ka bërë e motra në polici në momentin e gjetjes së trupit dhe konstatimin që motra saj kishte ndërmarrë këtë veprim fatal. Ajo që ka kemi mësuar është që ajo ka deklaruar që shkak është bërë pikërisht bashorti i saj Erdgys Arazi, i cili kishte ushtruar vazhdimisht dhunë psikologjike ndaj bashortes, kishte tradhtuar atë, madje sipas një deklarate ka qenë ky i fundit i cili i ka treguar video me të dashurën vajzave të tij, çka sipas motrës, kjo është dëshmia që ka dhënë motra e Alës në polici, çka ka sjellë edhe arrestimin e 31 vjeçarit, ndërkohë që me të njëjtin version duhet të thënë me version zyrtar ka dalë edhe prokuroria Shkodrës, e cila në një citim të saj mund të thuhet që vetvrasja është shkaktuar si pasojë e dhunës psikologjike, por edhe tradhtisë bashkëtorë. Pra, të dyja këto teza edhe vetë prokuroria i ka hedhë si akt akuzë, ndërkohë që pritet të provohen apo jo nga gjykata Shkodrës, e cila sot do të ndërmarrë masën e arrestit, është vetëm fillimi i hetimeve dhe është sigurisht një ngjarje tragjike që ka shumë pikë pyetje. Emi dhe një pyetje të fundit, duke qenë se prokuroria të paktën deri më tani ka zbuluar se biseda e saj e fundit ka qenë e 39 vjeçare ka qenë me kunatën e saj, ka pasur reagime apo komente rreth kësaj bisede, duke qenë se është një vjen zyrtarisht të themi ky informacion nga prokuroria? Po, nga ana e kunatës, por edhe deklarimeve që ka bërë prokuroria në bazë të dëshmive të dhëna nga personat familjarët e fundit të pyetur, por kryesisht edhe kunata e saj me të cilën ka patur edhe takimin e fundit dhe më pas ka ndërmarrë aktin tragjik, ajo ka deklaruar që kafeja është konsumuar normalisht, ajo i ka thënë që do të shkonte të takonte të vëllain i cili kishte ardhur për ta marrë me taksi për të shkuar në Durrës tek familjarët e saj për të kaluar disa ditë, duke qenë se ishin edhe ditë pushimi për shkak edhe të festave dhe vajzat nuk ishin në shkollë, është larguar pa treguar dhe pa nënkuptuar se mund të ndërmete një akt fatal në mënyrë që edhe familjarët të kishin mundësi ta ndalonin, ta pengonin, por që ajo nuk ka dhënë ndonjë shenjë, të paktën këto janë deklarimet edhe nga ana prokurorisë, por edhe nga ana kunatës. Qartë, Emi, të falenderoj për raportimin tënd nga Shkodra, për të mbetur tek kjo ngjarje, për të ndjekur në fakt ditën e djeshme nga afër përpjekjet për të gjetur trupat e pajet në lumin Buna, ishte edhe ministri i Brendshëm Tauland Balla me lot në sy, ai kërkoi që gratë në Shqipëri të denoncojnë dhunën.
fatkesish dushimet tona po konfirmohen. Me lodhën sy nga Shkodra, ministri Brendshëm Tauran Balla u kërkoi grave dhe vajzave që të denoncojnë dhunën. Kjo është një ngjarje e rëndë. Fjalët nuk i lidhim dot, por dua që nga ky moment i vështirë t'i bëj një thirrje të gjitha vajzave dhe grave në këtë vend që ta denoncojnë dhunën. Ne kemi përgjegjësitë tona si shoqëri në tërësi, sëse duhet të japim më shumë besim vajzave dhe grave që ta denoncojnë, ta kalojnë këtë momentin e vështirë të asaj vendimarrjes që duhet marrin për të shpëtuar nga kalvari i vuajtjeve. Ai kërkoi edhe bashkëpunimin e qytetarëve në këtë aspekt. Na duhet një shkëputje nga kjo situatë, në kuptimin e një reagimi mbar shoqëror, sepse një rol të rëndësishëm këtu luan shoqëria, luan komshiu, luan vllai, luan motra, luan gjithkush që ka dieni dhe nuk e tregon. Në studion e Klan News, psikologja Ariana Muçaj sugjeron që vajzave duhet u flitet për të drejtat e tyre në fushata të vazhdueshme sensibilizimi. Për t'ju folur për të drejtat dhe lirite grave, për t'ju folur për mënyrën se si kërkojnë ndim, për t'ju folur për mënyrën se si mund të largohen nga vendi ku ato ndihen të abuzuara, po aq më tepër për t'ju folur në lidhje me profesionet të caktuara që këto gra mund të bëjnë për të qënë të zonjat e vetes, sepse në shumicën e rasteve këto gra ndihen të pashpresa, sepse nuk kanë një ndihmë financiare, ana e tyre ekonomike ne e dim që mund të jetë zero, sepse janë të papuna, janë gra shtëpiake, nuk mund të përballojnë jetesën nëse do të ndahen me bashortin. Pra, unë do të thosha që fushatat e ndërgjegjësimit duhet të jenë prezente gjatë gjithkohës. Nisur nga rastet e shtuara të dhunës në familje dhe asaj seksuale, kanë ngaluar në kuvend edhe ndryshimet për ashpërsimin e kodit penal. Doroniet Agustin Kaza, shqiptari të cilët ju baten tat në Bruxelles, 44 vjeçari, u qullua teksa ishte në kafe, ai qëndroi për më shumë se një javë në koma. Pas më shumë se një javë nga tentati në Bruxelles, shqiptari Agustin Kaza ka ndëruar jetë. 44 vjeçari u qullua me armë zjarri natën e 28 prillit, teksa ndodhe i ulur në një tavolinë jashtë ambientit të një lokali, së bashku me një person tjetër. Pranë tavolinës ku ndodhej shqiptari, shfaqet një person i maskuar dhe papritur, nxjerr pistoletën duke qelluar 4 herë ndaj Agustin Kazës. 44 vjeçari mori një plumb në kokë dhe 3 në gjoks. Ai qëndroi në koma për rreth një javë, por nuk mundi të bie ato të plagëve të marra. Policia ende nuk e ka identifikuar autorin, ndërsa hetimet vijojnë për zbardhjen e ngjarjes. Agustin Kaza dyshohet se u vra për gjakmarrje. 44 vjeçari është vëllai i Martin Kazës, i dënuar me 22 vite burg për vrasjen e dy vëllezërve, Doda Agustin Gjinit, në Tre Korrik këtë vitin 1997 në mirëdit, pasi dyshonte se i kishin vrarë vëllain. Kaza u ekstradua nga Britania e Madhe në vendin tonë në dhjetor të vitit 2017. Kryeministri Edi Rama do të mbledh sot deputetët e grupit parlamentar së bashku me ministrat e kryesisë së kuvendit. Kreu i qeverisë pritet të përcjellë mesazhe për situatën në parti dhe angazhimin parlamentar. Si rallëherë, kryeministri Edi Rama pritet të bashkohet mbledhjes së grupit parlamentar të Partisë Socialiste, e cila do të zhvillohet ditën e martë në orën 10. Përveç ti, pjesëmarrës do të jenë dhe antarë të kabinetit qeveritar. Mbledhja parashikohet të jetë publike, ndërsa kryeministri pritet të drejtohet me disa mesazhe grupit parlamentar si dhe qeverisë. Pas ditën e së hënës, Rama deklaroi nëpërmjet një postimi në Facebook se në fokus të takimit do të jetë qeverisja dhe ligji kundër korrupsionit. Ai njoftoi dhe lançimin e një nisme të re kombëtare për Shqipërinë 2030. Krahas renditjes së diskutimeve në mbledhjen e së martës, kreu i qeverisë ka publikuar dhe një foto nga zyra, ku shfaq edhe flamurin kombëtar të stampuar në veshjen e tij. Ndërkohë në parlament, prioriteti është reforma zgjedhore, për të cilën palët ende nuk kanë gjetur rrugën drejt ujdis, por dhe rishikimi reformës në drejtësi, diskutimet për të cilën priten të rikthehen në parlament gjatë javës së ardhshme. Ky takim i kryeministrit Edi Rama me grupin parlamentar dhe qeverinë vjen pak ditë para nisjes së një turi në diasporë për të takuar shqiptarët që jetojnë dhe punojnë në vende Shqinje dhe jo vetëm. Ndalesa e parë do të jetë në Athinë, ndërsa do të përmbyllet me një takim me shqiptarët e Londrës.
Ministri Edi Rama ka përcjell një mesazh pak ditë para turit në diaspor, mezi pres të takoj me shqiptarët e Greqisë, ka thënë kreu i qeverisë. Takimi në Athinë pritet të zhvillohet më 12 maj. Pak ditë para nisjes së turit në diaspor, kryeministri Edi Rama u ka përcjell një mesazh shqiptarëve që jetojnë dhe punojnë në Greqi, me të cilët do të ketë takimin e parë në 12 maj, ku do t'i drejtohet një auditori prej rreth 5000 bashkëdetarësh. Mezi pres të takohemi me krenari të madhe për të gjithë ju, shqiptarët e Greqisë, shkruan kreu i qeverisë shqiptare, teksa ka postuar edhe një video me flamujt e dy vendeve, shoqëruar me një këngë popullore nga jugu. Po përveç Athinës, Edi Rama do të mbledhë emigrantët e Italisë në Milano në 26 maj, më pas në Londër në 16 qershor dhe 10 ditë më pas në Düsseldorf të Gjermanisë. Këto takime po priten me normalitet përveç takimit në Greqi. Mediat vendese e kanë lidhur këtë vizitë me situatën e krijuar mes dy vendeve për shkak të Fredi Belerit, sidomos pas kandidimit të tij nga pala greke për eurodeputet në Parlamentin Evropian. Ndër të tjera mediat greke shkruajnë se kryeministri grek Mitsotakis është i shqetësuar për prezencën e homologut shqiptar në Athinë, pasi mund të ndikojë tek vota e shqiptarëve për zgjedhjet europiane. Por pavarësisht diskutimeve në Greqi, Edi Rama nuk e ka ndryshuar as pak agjendën, duke u rikujtuar në mënyrë të vazhdueshme shqiptarëve në Greqi takimin e shumëpritur në 12 maj. Një grup shtetesh anëtare të Bashkimit Evropian të udhëhequr nga Republika Çeke dhe Danimarka kërkojnë që emigrantët që përpiqen të arrijnë në Bashkimin Evropian të transferohen drejt vendeve të treta. Për këtë propozojnë të merret si model marrëveshja Rama-Meloni. Modeli Rama-Meloni po merr për kraje të gjerë brenda shteteve anëtare të Bashkimit Evropian, në mënyrë që emigrantët nga Afrika e Veriut që përpiqen të arrijnë në Bashkimin Evropian të transferohen drejt shteteve të treta të përzgjedhura përpara se të arrijnë në brigjet evropiane. Sipas mediave në Bruxelles, kjo procedurë do të ishte e vështirë për t'u aplikuar sipas legjislacionit aktual për migracionin. Nisma për kopimin e modelit italo-shqiptar u ndërmor nga Danimarka dhe u pasua nga Republika Çeke, Holanda dhe shtetet baltike. Gazeta e mirënjohur çeke Gospodarske Novini thekson se emigrantët që shkojnë në Evropë pa dokumentat e nevojshme nuk do të arrijnë më as në brigjet e Bashkimit Evropian. Plani përfshin gjithashtu edhe zhvendosjen atyre që janë tashmë në një vend të Bashkimit Evropian, por nuk ju është dhënë azili ende, duke sugjeruar që këta njerëz mund të dërgohen në shtete të treta, ku do të qëndrojnë derisa të dëbohen. Italia ishte shteti i parë anëtar i Bashkimit Evropian që nënshkroi një marrëveshje dypalçe me një vend të tretë, Shqipërinë, për kontraktimin e procedurave të emigracionit. Por më tepër, qeveria e udhëhequr nga kryeministja e djathtë Giorgia Meloni ka bërë presion për të marrë mbështetjen e Komisionit Evropian në menaxhimin e flukseve migratore, siç tregohet edhe nga marrëveshjet e nënshkruara më parë me Tunizinë dhe Egjiptin. Kjo iniciativë shihet edhe si një mjet për të lehtësuar presionin e migracionit të paligjshëm mbi shtetet e hyrjes së parë si Italia, Greqia, Spanja, Kipri dhe Malta. Presidenti Bajram Bega është pritur në Vatikan në një audiencë të veçantë nga Papa Francesco, kreu i shtetit shqiptar, e falenderoi për angazhimin e fuqishëm për përhapjen e paqes në botë. Presidenti i Republikës së Shqipërisë Bajram Bega u prit në një takim të veçantë në selinë e shenjtë në Vatikan nga shenjtëria e tij Papa Francesku. I shoqëruar dhe nga ambasadorja e Shqipërisë pranë selisë së shenjtë në Vatikan, Majlinda Frangaj, kreu i shtetit konfirmoi qëndrimin e Shqipërisë në krah të aleatëve perëndimor për zgjidhjen përmes dialogut, si e vetmja garanci për stabilitetin dhe zhvillimin e qëndrueshëm në rajonin e Ballkanit dhe më gjerë. Gjatë takimit u diskutuar për proceset integruese të Shqipërisë dhe avancimin të reformave për të mundësuar antarësimin me të drejta të plota në Bashkimin Evropian. Presidenti theksoi vëmendësinë e angazhimit të tij për thellimin e bashkëpunimit, duke referuar edhe lidhjes së selisë së shenjtë me Kishën Katolike Shqiptare. Presidenti theksoi vëmendësinë e angazhimit të tij për thellimin e bashkëpunimit, duke u referuar dhe lidhjes së selisë së shenjtë në Kishën Katolike Shqiptare në vendin tonë dhe në Kosovë. Presidenti theksoi vëmendësinë e angazhimit të tij për thellimin e bashkëpunimit, duke u referuar edhe lidhjes së selisë së shenjtë me Kishën Katolike Shqiptare dhe në Kosovë. Presidenti i dhuroi atit të shenjë një pikturë të kishës së Rubikut, një ikonë e krishterimit shqiptar dhe një ndër kishat më të vjetra në Ballkan. Kreu i shtetit, gjatë vizitës në selinë e shenjtë, u prit dhe nga sekretari i shtetit, kardinal Parolini. Bega e falenderoi për mbështetjen që selia i shenjtë i jep proceseve integruese së Shqipërisë, por edhe Kosovës.
Për shkak të rritjes së fluksit të turistëve në Durrës, operatorët kërkojnë rritjen e kapaciteteve, sipas tyre kërkesa këtë sezon është tepër e lartë. Në Durrës, sezoni i ri turistik pritet të ketë një numër rekord turistësh krahasuar me vitet e kaluara. Kërkesat e tur operatorëve për të sjellë grupe turistësh mbeten më të larta se kapacitetet e akomodimit që ofron aktualisht qyteti bregdetar. Këtë vit me hapjen e disa strukturave të reja, normalisht edhe numri i turistëve do të jetë më i lartë sepse janë shtuar vendet e akomodimit, por normalisht në këtë moment që po flasim, Durrësi nuk arrin të mbulojë gjithë kërkesat që ka për kompanitë huaja, po themi për agjencitë huaja që kërkojnë si turistë në Shqipëri. Turistët e huaj ndesh nga do në plansh, por edhe në qytet, aty ku njen me turizmin kulturor dhe arkeologjik. Në këtë moment, objektivi kryesor i sektorit të turizmit si pas operatorve është zgjatja e sezonit dhe stabilizimi i fuqisë punëtore. Me zgjatjen e sezonit, kjo do ndikoj edhe me stabilizimin e fuqisë punëtore, pasi kjo ka qenë një, po themi, një problem i vazhdueshëm për qytetin e Durrësit. Se deri tani puna në turizm është konsideruar si sezonale, por vitet e fundit po konsiderohet si diçka stabil dhe kjo po krijon një lloj stabiliteti edhe në vendet e punës në turizm. Operatorët thonë se po punohet kryesisht për hapjen e tregjeve të reja të turizmit me francezët dhe anglezët, me të cilët janë nënshkruar kontratat e para. Ardhja e tyre do të sillë një rritje të standardeve në sektorin e turizmit për t'u përgjigjur kërkesave të vizitorëve nga këto dy vende. Revista Traveler e liderit botëror në gjeografi dhe eksplorim National Geographic i ka kushtuar një artikull turizmit në rritje në Shqipëri, por edhe sportit të aventurës. Shkruan se vendi ynë ofron adrenalin për turistët përmes sportit të rafting në Vjosë, lumi i fundit i egër i Evropës. Revista Traveler e agjensisë botërore National Geographic i ka kushtuar një reportaj Shqipërisë dhe pikërisht rafting në lumin e egër të Europës, në titullin kryesor, revista e cilëson Shqipërinë si vëndin që të ofron aventura të reja. Në përmjet historisë frymëzuese të themeluesit të Albanian Rafting Group, Zamos Pathara, tregohet rrugëtimi i tij i vështirë në këtë sektor, por njëkohësisht dhe rrugëtimi i Shqipërisë turistike. Dhe tashmë njohja e saj në mbar botën me miliona turistë që e vizitojnë gjatë 12 muajve. Në rrugëtimin për në Skrapar në jug të Shqipërisë, veç kanioneve 3 milion vjeçar të Osumit, shijon një pamje spektakolare drejt malit Tomor, një nga majat më të larta të Shqipërisë. Ndërkohë që aventura me kajak në ujrat brus të Vjosës, një nga lumet e fundit të ekur të Europës, është plot adrenalin, por nga ana tjetër dhe i sigurt fal infrastrukturës dhe ekspertëve të trajnuar të rafting. Lumi Vjosës është e vetmja rrugë ujore kryesore në kontinent, e pa ndotur nga diga, dhe është bërë një betejë gjatë për ta ruajtur të paprekur ekosistemin natyror. Ujrat brus të Vjosës burojnë nga malet e Pindit të Greqisë deri në qytetin bregdetar shqiptar të Vlorës. Në reportazh përmendet se pjesë e betejës për mbrojtjen e zemrës blu të Evropës u bën dhe personazhe të famshëm botëror si aktori Leonardo DiCaprio, dhe fal një qendrese disa vjeçare, Vjosa u shpall park kombëtar në mars të 2023-shit. Vizitorët që vinë për të shijuar këtë sport të aventurës ka ardhur në rritje. Gjatë vitit 2023 kishte rreth 30% më shumë vizitorë se viti para ardhës. Në reportazh theksohet se shifrat e turizmit në Shqipëri janë në rritje të vazhdueshme dhe se stereotipet të vjetruara të kriminalitetit dhe gjakmarrjes po zëvendësohen me postime virale në rrjetet sociale të plazheve të bukura, të arkitekturës miravjeçare dhe ushqimeve të shishme. Në një udhëtim të tillë nuk mund të lihet pa u vizituar Berati. Arkitektura otomane dhe kishat bizantine janë një nga mrekullitë e këtij qyteti, i cili është pjesë e trashëgimisë botërore të UNESCO-s. Një ndales tjetër ishte në Tepelen, për të parë pjesë të historisë së komunizmit, dhe për ata që kanë shpirtin e aventurës, duhet të shijojnë dhe shpellën e Pullumbasit në Tiranë. Shqipëria të jep mundësinë për të shijuar një gastronomi të pasur mesdhetare dhe ballkanike, me specialitete nga më të ndryshmet, nga byreku me perime, mishi dhe peshku. Luhatja e temperaturave të ajrit ka shkaktuar edhe rritjen e infeksioneve dhe virozat tek fëmijët. Ditët e fundit është regjistruar një rritje e kërkesave për ndihmë në shërbimet e pediatrisë. Ditët e para të këtij muaji kanë shtuar fluksin e pacientëve të vegjël që kanë nevojë për ndihmën e mjekëve pediatër.
Specialistët shprehen se ndikim në këtë fluks kanë edhe luhatjet e temperaturave gjatë kësaj periudhe. Diskordancat e temperaturave 23-24 gradë që kanë qenë para disa ditësh edhe me këto luhatit e menjëhershme që t'jenë prezente disa simptoma tek fëmijët, temperaturat e larta që kanë shkuar në fakt edhe 39-40 që kanë zgjatur 2 ditë apo 3 ditë që nuk kanë pasur simptoma të tjera, që kanë pasur vetëm temperaturën, janë dominuese këtë periudhë infeksionet e rrugëve të cilëve respiratore, konjunktivite, për gripi syrit, ka ende prezencë të ti, problemet e veshit, tonsilitet, problemet e bajameve, laringitet, alergjit, vazhdojnë, lagështira, në fakt shpesher bën një lloj përfisimi situatës tek fëmijët. Mjekët pediatrë nënvizojnë se virozat apo infeksionet e ndryshme si gripi syrit apo varicela zgjasin për një periudhë më të gjatë se më parë. Tashmë virozat kanë ndryshuar komplet kurvën e tyre, nëse dikur kishte një ditë apo dy ditë temperaturë, tani mund të shkojë edhe 3 ditë apo 4 ditë me temperaturë të lartë. Përgjithsisht gripi syrit rekomandohet që një fëmijë të mbahet 5 ditë deri një në shtëpi në varësi të gjendjes, e njëjtë gjë ndodh edhe për virusin gojë këmbëdor, koksaki, i cili përgjithsisht ka një pozitë që shkon 7 ditë ndonjëherë në varësi të situatës mund të shkojë deri dhe 10 ditë. Pastaj në rast të varicelës rekomandohet mbajtje më gjatë në shtëpi pra në varësi të situatës. Duke qenë se moshat më të prekura janë fëmijët e qerdhëve dhe kopshteve nga këto probleme shëndetësore, nuk rekomandohet dërgimi i tyre në këto institucione pa u rikuperuar plotësisht. Zhvendosemi në Kosovë, ku një sondazh i fundit atje tregon për rënien e mbështetjes popullore ndaj kryeministrit Albin Kurti, nëse zgjedhjet do të mbaheshin këtë të diel, opozita e bashkuar do të fitonte ndaj partisë së tij. Vetëvendosja në fakt një faktor janë marrë vendimet e marra nga qeveria Kurti. Nëse zgjedhjet parlamentare në Kosovë do të mbaheshin këtë të diel, ato do të fitonte opozita e bashkuar. Ky është përfundimi në të cilin del sondazhi realizuar nga Instituti për Hulumtim dhe Informim Publik, Instituti Statistikës Rahmil Luhiu, Instituti Balkonologjisë dhe Instituti për Aftësim Profesional dhe Menaxhim, i cili ka marrë në analizë vullnetin e shprehur nga një kampion prej 1350 qytetarësh. Sipas të dhënave të këtij sondazhi, partia në pushtet, Lëvizja Vetëvendosja ka pësuar një rënje të ndjeshme me rreth 13% krahasuar me 3 vite më parë, kur i fitoi zgjedhjet me afro 51 të votave. Më konkretisht, Lëvizja Vetëvendosje do të fitonte 38.07%, PDK 17.19%, LDK 18.22% dhe AAK Nisma 12.44%. Lista Guxoj, krijuar fillimisht nga presidentja Vjosa Osmani, po të garonte vetme, nuk do të arrinte as të kalonte pragun zgjedhor. Pra partitë opozitare do të merrin afro 48% të votave kundrejt 38% të vetëvendosjes. E përkthyer në mandate deputetësh, vetëvendosja do të merrte 45 vende, ndërsa partitë opozitës së bashku do të siguronin 55 mandate dhe do të kishin mundësi të formonin qeverinë së bashku. Sipas sondazhit, respondentët nuk kanë qenë të kënaqur me realizimin e premtimeve nga qeveria Kurti. Tek pyetja se a mendoni se qeveria aktuale ka arritur të përmbush premtimin e saj para zgjedhore, nuk ka qenë dhe e kënaqshme nga respondentët, duke e parë në statistika se me jo janë përgjigjur rreth 37% prej gjithsej 1350 respondentëve. Disa nga premtimet janë përgjigjur 31% e respondentëve dhe me po janë përgjigjur vetëm 90% prej tyre. Sa i përket politikanit më të votuar për kryeministër, Kurti vijon të mbetet më i pëlqyeri, por me një rënje të ndjeshme, ndërsa i dyti renditet kreu i LDK-s Lumir Abdixhiku. Bashkimi Evropian do të emërojë në shtator ndërmjetësimin e ri për dialogun mes Kosovës dhe Serbisë pas emërimit të Miroslav Lajçak si ambasador në Zvicër. Ish-presidenti i Slovenisë Borut Pahor ka dorëzuar në Bruksel kandidaturën e tij, por vendimi i mbetet liderëve evropian. Ish-presidenti sloven Borut Pahor ka dorëzuar në Bruksel kandidaturën e tij për postin e dërguari special në dialogun mes Beogradit dhe Prishtinës. Pahor synon që të marrë në muajin shtator miratimin e liderëve evropian, si pasardhës si Miroslav Lajçak, pas emërimit të tij si ambasador në Zvicër. Ai ka thënë se ka ide të reja për të ringjallur bisedimet mes Beogradit dhe Prishtinës, aktualisht të bllokuara. Pahor beson se Slovenia, ashtu si ai vetë, ka si shtet statusin e ndërmjetësuesit të ndershëm.
Ish presidenti Stoven tha se po punonte për një draft për vijimin e dialogut me përfaqësuesin e lartë të Bashkimit Evropian për politikën e jashtme Josep Borrell. Shtetet anëtare të Bashkimit Evropian si dhe vendet e Quintit përfshi Shtetet e Bashkuara, Britaninë e Madhe, Francën, Italinë dhe Gjermaninë. I dërguari i ri i posaçëm për dialogun mes Beogradit dhe Prishtinës emërohet nga përfaqësuesi i lartë për politikë të jashtme, por vendimin përfundimtar marrin liderët e Bashkimit Evropian. I dërguari aktual për dialogun Miroslav Lajçak do të marrë postin ambasadori të Bashkimit Evropian në Zvicër në muajin shtator. Ai është akuzuar shpesh nga qeveria Kurti se ka mbajtur anën e Serbisë në bisedimet e zhvilluara në Bruksel. Paqartësitë se kush do ta zëvendësojë Lajçak bën edhe më të paqarta, pasi Evropa e Bashkuar mban zgjedhje të reja për institucionet e saj në muajin qershor. Departamenti i Shtetit ka mohuar lajmet e mediave se është shkarkuar zëvendësën dimë sekretari amerikan i Shtetit për Europën dhe Euroazin dhe i dërguari amerikan për Ballkanin perëndimor Gabriel Escobar. Washingtoni mohoi se bashortja e tij ka marrë financime nga Serbia. Departamenti Amerikan i Shtetit ka mohuar lajmet e medjave ballkanike se zëvendës dimë sekretari Amerikan i Shtetit për Evropën dhe Euroazin dhe i dërguari Washingtonit për Ballkanin perëndimor Gabriel Escobar ishte shkarkuar nga detyra. Një zëdhënëse e Departamenti Amerikan të Shtetit ka deklaruar se Escobar do të marrë një pozicion të ri në javët e ardhshme. Sipasaj të gjithë diplomatët e karrierës jashtë vendit ndërrohen çdo 4 vjet, një praktikë rregullt e diplomacisë amerikane. Escobar ka qenë në pozicionin e tij aktual për 3 vite, duke mbuluar zhvillimet në Serbi, Kosovë, Shqipëri, Malin e Zi, Maqedoninë e Veriut dhe Bosnjë-Hercegovinën. Deri në emërimin e pasardhësit, Escobar mbetet në pozitën e tij si zëvendës dimër sekretari amerikan i Shtetit për çështjet evropiane dhe euroaziatike, si dhe i dërguari special për çështjet e Ballkanit Perëndimor. Washingtoni ka mohuar edhe pretendimet mediatike se gruaja e zëvendës dimër sekretarit të Shtetit, Gabriel Escobar, kishte përfituar fonde financiare nga Ministria e Punëve të Jashtme e Serbisë. Gjithashtu Departamenti Amerikan i Shtetit thekson se zëvendës dimës sekretari Amerikan i Shtetit nuk ka asnjë lidhje familjare me partnerin e supozuar në firmën ligjore të Teksasit me Ginis Lohridge. Ata shtojnë se është e papërgjeshme të publikohen të tilla gënjeshtra dhe thashëdhëme të pabazuara dhe se disinformacioni përbën një kërcënim të jashtëzakonshëm për shoqëritë demokratike, helmon diskursin social, përkeqëson ndarjet dhe përbën një kërcënim për sigurinë kombëtare amerikane, si dhe të aleatëve dhe partnerëve të saj. Shtetet e Bashkuara mbështesin fuqishëm dialogun mes Kosovës dhe Serbisë me mbështetjen e Bashkimit Evropian si një mënyrë për të arritur në një marrëdhënie paqësore dhe produktive mes të dyja shteteve. Ne jemi plotësisht në koordinim me partnerët tanë evropian dhe do të vijmë të luajmë një rol aktiv në mbështetjen e këtij dialogu, thekson Departamenti Amerikan i Shtetit. Në Maqedoninë e Veriut është mbyllur fushata për zgjedhjen e presidentit dhe të qeverisë. Në mitingun e fundit, kreu i BDI Sali Ahmeti deklaroi se vendi nuk ka alternativë tjetër veç rrugës evropiane. Liderët e Frontit Evropian nga tubimi për mbylljes në Tetov dërguan mesazhet se Maqedonia e Veriut nuk ka alternativë tjetër përpos antarësimit në Bashkimin Evropian. Integrimet euroatlantike nisën me antarësimin në NATO dhe duhet të përmbyllen me misionin që vendi të bëhet antare fuqiplot e BE-s, tha lideri BDI-st Ali Ahmeti, duke pohuar se Fronti Evropian e ka bërë më të fortë këtë synim. Asnjëherë nuk kam dalë që të them atë që s'mund ta bëj. Por sot, unë jam edhe më i fort me vëllezërit e mi të frontit. Ra kemi dhënë një betim. Kemi dhënë një betim. Që ky vend vendin e ka në Bashkimin Evropian. Edhe pse fjalimi i Ahmetit nuk ishte i zjartë dhe i koncentruar kryesisht në misionin e këtij fronti, ai nuk harroi që t'u përgjigjet retorikës së oponentëve politik. Alternativë tjetër nuk ka. Ato zëra të mekur që dëgjohen, a e pat me një përgjigje, me një fishek zjarët që gjuajti Mickovski, unë gjujta me top dhe s'ka më të shtona.
Munir Kolashinac nga Partia Boshnjake, Fatima Osmanovska nga Unioni Romëve, Bejxan Ilias nga Partia Demokratike Turke, Arjenit Hoxha nga PD-ja, Skënder Xhepi nga Lëvizja Populli, Mendu Thaçi nga PDSH-ja dhe Ziadin Sela nga AŠ-ja, por edhe kryeministri Talat Xhaferi, në cilësinë e përfaqësuesit të Frontit Evropian, nga sheshi i Tetovës dërguan porosinë që më 8 maj qytetarët të përcaktohen për të ardhmen e vendit në Bashkimin Evropian, duke u zotuar se pa Frontin Evropian nuk do të ketë qeveri të re. Sot në kryesinë e kuvendit në orën 10, kryeministri Edi Rama do të mbledh deputetët e grupit parlamentar të Partisë Socialiste, por gjithashtu edhe ministrat e kabinetit qeveritar. Për më shumë hollësi rreth këtij takimi, do të shkojmë në këtë moment në një komunikim të drejtë për drejtë me gazetaren ton Klesiana Omeri. Klesiana, të përshëndes. Mëngjesiva. Çfarë pritet të prodhojë ky takim ditës së sotme? Mbledhja e radhës e grupit parlamentar të Partisë Socialiste do të drejtohet nga kryeministri Edi Rama, i cili nuk do të jetë i vetmi që do të marrë pjesë, por së bashku me kabinetin qeveritar. Kreu i qeverisë ka vendosur që këtë mbledhje ta bëjë së bashku me grupin parlamentar dhe kabinetin qeveritar, ku ka parashikuar që të flasë për drejtësinë, për reformat, për prioritetet që do të kenë ligjvënësit socialist në aktivitet parlamentar, por dhe një nis të rëndësishme për Shqiprin. Kështu ka paralajmëruar kryeministri Edi Rama gjatë ditës së djeshme, teksa ka postuar një foto në rrjetet sociale ku paralajmëron edhe këtë nis më të re kombëtare. Ligji dhe korrupsioni do të jenë sërish në fokus të diskutimeve, duke marrë në konsiderat edhe të gjithë debatin politik që kanë bizotëruar gjatë këtyre ditëve, ku të përfshirë përballë SPAK kanë qenë edhe eksponent të Partisë Socialiste. Gjithashtu pritet që të ketë diskutime për gjithë angazhimin e ligjvënësve për prioritetet e vendosura në agjendën parlamentare, ku reforma zgjedhore mbetet një çështje për cilën palët duhet të gjejnë ujdi me opozitën, por gjithashtu edhe korrigjimet në reformën në drejtësi, një grup pune i ngritur më shumë se një vit më parë, por që diskutimet pritet të rikthehen gjatë javës së ardhshme, pikërisht për një draft që ka hartuar ky grup pune me përfaqësues nga majoranca dhe Partia Socialiste dhe Partia Demokratike. Mbetet për të parë se cila do të jenë porositë e kryeministrit Edi Rama kundrejt grupit parlamentar të Partisë Socialiste, por gjithashtu edhe kabinetit qeveritar. Kujtojmë gjithashtu që ky takim i kreut të qeverisë vjen pak ditë para nisjes së një turi me shqiptarët e diasporës, ku piktakimi i parë do të bëhet në Athinë me rreth 5000 shqiptarë që jetojnë dhe punojnë atje, ku kryeministri Edi Rama pritet të nisë edhe turin që do të pasojë më pas me takimet në Milano, Londër apo edhe në Gjermani. Në fakt takimi në Athinë që do të jetë edhe nisja e këtij turi është shoqëruar me debate të shumta, sidomos edhe nga shteti grek, ku kanë hedhur pretendime se në fakt bëhet fjalë pikërisht edhe për një lloj fushate që kryeministri Edi Rama po bën, për faktin që Greqia zgjodhi që të kandidonte Fredi Belerin si eurodeputet për zgjedhjet europiane. Gjithsesi, në mënyrë vazhdueshme kryeministri Edi Rama ka konfirmuar në rrjetet sociale se nuk ka një kthim të agjendës së tij. Takimi në Athinë do të bëhet në 12 maj, pikërisht për takuar shqiptarët që jetojnë dhe punojnë atje për të riorganizuar edhe strukturat përtej kufive. Nga ana tjetër, para nisjes së këtij turi, shumë pak ditë në datën 10 dhe 11 në fakt, pritet që Partia Socialiste të nënshtrohet dhe një procesi për votimin dhe zgjedhjen e delegatëve të Kongresit të Partisë Socialiste. Kështu që të gjithë këto aktivitet ku është përfshirë Partia Socialiste, jo vetëm në ristrukturimin e saj, por edhe sa i përket jetës parlamentare, por jo vetëm, padyshim pritet të i ketë edhe diskutime për sa i përket drejtësisë dhe një reformë të re, në fakt një nisë të re që kryeministri Edi Rama pritet që ta prezantoj dhe ta lançoj në këtë takim që do të ketë ditën e sotme. Në orën 10 do të nisë mbledhja dhe fjala e kryeministrit Edi Rama parashikohet deri më tani që të jetë një fjalë publike.
qartë. Klesiana, të falenderoj për raportimin tënd lidhur me këtë takim të ditës së sotme, ecim më tej me të tjera zhvillime. Grupi militant Hamas njoftoi se ka pranuar një marrëveshje armpushimi të propozuar nga Egjipti dhe Katari, ndërsa Izraeli e cilsoi atë të papranueshme dhe vijoi sulmet në Rafah. Kryeministri Netanyahu tha se do të dërgojë një delegacion për të negociuar. Grupi militant Hamas njoftoi se ka pranuar marrëveshjen për armpushim të propozuar nga Katari dhe Egjipti, që synon të ndaloj luftën 7 mujore me Izraeli në Gaza. Njoftimi u bën nga kreu i byros politike të grupit militant Ismail Haniyeh. Edhe pse ende nuk është saktësuar, një zyrtar i Hamasit tha se kjo marrëveshje përfshin veç armpushimit edhe rindërtimin e Gazës, kthimin e të zhvendosurve dhe një shkëmbim të të burgosurve. Pas këtij lajmi, kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu tha se kabineti luftës kishte vendosur të vazhdonte ofensivën në Rafahu si një shenjë presioni ndaj Hamasit për lirimin e pengjeve. Ai tha se propozimi paraqitur nuk i plotëson kërkesat e Izraelit, ndërsa një delegacion do të dërgohet për të negociuar më tej. Në një konferencë shtypi, zëdhënësi ushtarak i Izraelit kundër admirali Daniel Hagari tha se po shqyrtojnë çdo përgjigje në mënyrë më serioze për të parë çdo mundësi në lidhje me negociatat për kthimin e bengjeve, por në të njëjtën kohë konfirmoi se ushtria izraelite po operon në rripin e Gazës. Më herët, presidenti amerikan Joe Biden foli në telefon me kryeministrin Netanyahu. Në një konferencë për shtyp, zëdhënësi sigurisë kombëtare të shtëpisë së bardhë, John Kirby, tha se duhet dhënë kohë Izraelit të vlerësoj këtë marrëveshje, duke theksuar se SBA-ja nuk do të rreshtë së punuari për arritjen e një armpushimi. Ndërkaq, lajmi se mund të kishte një armpushim u festua nga palestinezët në Rafah. Presidenti turk Erdogan përshëndeti vendimin e grupit militant Hamas për të pranuar një armpushim në Gaza, duke shtuar se shpreson që Izraeli të bëjë të njëjtën gjë. Njoftimi se Hamas i pranoi marrëveshjen për armpushim erdhi pasi Izraeli u kërkoi 100.000 palestinezëve të largohen nga Rafahu lindor përpara sulmit të paralajmëruar. Rusia do të nisë stërvitjet me armë bërthamore në kufirin me Ukrainën, në vendimi vjen pas deklaratave të presidentit francez për dërgimin e trupave ushtarake në Ukrainë. Bashkimi Evropian ndërkohë i bëri thirrje Moskës të shmangë këto veprime të papërgjithshme. Vladimir Putin urdhëron nisjen e stërvitjeve me armë bërthamore për gjatë kufirit me Ukrainën. Vendimi përshkallëzon tensionet me fuqitë bërthamore perëndimore duke shtuar rrezikun e një konflikti me NATO-n. Për këtë vendim reagoi me alarm Bashkimi Evropian, që i bëri thirrje Rusisë të ndalojë këto veprime që i quajti të papërgjithshme. Presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen i kërkoi në takimin tripalësh në Paris presidentit kinez Xi Jinping, i cili ka marrëdhënie miqësore me Putinin, të ndërhyj për të ndalur kërcënimet ruse. Ministria ruse e mbrojtjes njoftoi se në stërvitje do të përfshihen armët jo strategjike bërthamore, si dhe ato me rreze veprimi të shkurtër. Përmes një deklarate përshtyp, zëdhënës i Kremlinit Dmitri Peskov tha se stërvitjet lidhen me kërcënimin e shtuar dhe sigurisë së Rusisë, pas deklaratave të presidentit francez Emmanuel Macron dhe ministrit të jashtëm të Britanisë së Madhe David Cameron, të cilët mbështeten idenë e dërgimit të trupave toksore të vendeve perëndimore në Ukrainë për të frenuar përparimin e rusëve. Më herët, Putin ka deklaruar se armët bërthamore do t'i përdorë vetëm për mbrojtje. Tirana do të mbajë titullin kryeqyteti mesdhetar i kulturës dhe dialogut për organizimin e aktiviteteve. Kryebashkiaku Velia e priti përfaqësues nga Unioni për Mesdheu. Tirana ka nisur përgatitjet për vitin 2025 që do të mbajë titullin kryeqyteti mesdhetar i kulturës dhe dialogut. Kryebashkiaku Erion Velia i priti një delegacion të përfaqësuesve nga Unioni për Mesdheun dhe Anna Lindh Foundation, ku diskutuan mbi detajet e organizimit të aktiviteteve. Kemi filluar përgatitjet për vitin 2025, kur Tirana do tjetë bashkë me Aleksandrinë kryeqytetet mesdhetare të kulturës dhe të dialogut, që ne mezi po presim. Kemi pas një eksperiencë fantastike me reputacionin e Tiranës për kryeqytetin e sportit, kryeqytetin e rinisë. Këtë vit ne drejtojmë B40-ën, që është rrjeti më i madh i bashkive në Ballkan, dhe vitin tjetër do të jemi së bashku me shpresë edhe me konventin e madhe të gjithë rrjetit të fondacioneve Anna Lindh. Jam vërtet
mirënjohës që keni besuar Tiranës këtë titull, do bëjmë maksimumin. Ndërsa drejtori ekzekutiv i Fondacionit Ana Lind u shpreh se Tirana ka shumë për të ofruar edhe për evente të tilla. It is important to highlight the consensus generated. Është e rëndësishme të nënvizojmë konsensusin e arritur mes 43 vendeve që përbëjnë hapësirën e grupit që promovon marrëdhëniet mes qyteteve europiane të Mesdheut. Shqipëria dhe Tirana kanë shumë gjëra për të ofruar. Në nëntor të 2023-shit, Tirana dhe Aleksandria u shpallën dy kryeqytetet e para të kulturës dhe dialogut dhe do të mbajnë këtë titull për gjatë vitit 2025. Përkujtohet në Lezhë 619 vjetori lindjes së heroit tont kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Me këtë rast u zhvilluan veprimtari përkujtimore në Lezhë ku morën pjesë autoritetet vendore, qytetar, por edhe nxënës shkollash. Është mbajtur në Lezhë aktivitet përkujtimor kushtuar 619 vjetorit të lindjes së heroit ton kombëtar Gjergj Kastriotit Skënderbeu. Ceremonia u zhvillua në memorialin e tij ku të pranishëm ishin përfaqësues të pushtetit lokal dhe historian. Përgjegjësi i trashëgimisë kulturore Paulin Zefi tha se ditëlindja e Gjergj Kastriotit nuk është ende fest kombëtare, ndërsa ka qenë Bashkia Lezhë që për herë të parë në vitin 2017 nisi kremtimin e kësaj feste. E rëndësishme është që të përkujtohet ditëlindja e tij, sot është dita e Shëngjergjit, ditë e rëndësishme dhe bashkëlidhur me ditën e Shëngjergjit, ajmë në cilit mbahen edhe rojën kombëtar, ne e kremtojmë këtë festë e cila tashmë po kthehet në festë mbarkombëtare. Kemi nisur në festë lokale, pra vetëm Bashkia Lezhë 2017, në fatmirësisht sot ka marrë lejon gjithashtu festohet në Shqipëri, në Kosovë, Macedoni, në shqiptarët e Malizi, në Itali. Nën kryetarja e Bashkisë Lezhë, Eueda Molla, tha se Skënderbeu bëri rezistencë të pashoqë për liri dhe pavarësinë e Shqipërisë. Me guxim, me shpirt, me sinin e dalën e tij, ai u dhonë popullin në kohra më të vështira dhe pushtime të armës. Dita e lindjes së Gjergj Kastriotit është një rast për të reflektuar mbi trashëgiminë e tij. Mizera e tij me pandurëra dhe mbrëmje e tij mërzuese që vazhdon të jetojë sot në zemrat tonë. Me rastin e kësaj feste, nxënësit e shkollave të Lezhës organizuan një ekspozitë me punime të ndryshme ku në thelb ishte portreti i Gjergj Kastriotit. Aktiviteti përkujtimor i organizuar nga bashkia u mbyll me një koncert kushtuar figurës së heroit ton kombëtar. Në Azerbajxhan është festuar tradita e ndësit të qëlimave dhe për këtë arsye rrugët kryesore të kryeqytetit u mbuluan me to. Sekretet e prodhimit të qëlimave janë trashëguar atje brez pas presi. Rrugët kryesore të kryeqytetit të Azerbajxhanit u mbuluan me qëlima për të festuar ditën kombëtare të ndësve. Qilimat mund të shiheshin në tokë, mure dhe madje duke mbuluar disa nga objektet historike. Çdo qilim ka një dizajn unik me modele dhe gam gjyrash që dallojnë nga rajoni në rajon dhe nga komuniteti në komunitet. Qilimat përdoren zakonisht në rajon për të dekoruar dyshemen, muret dhe ndonjëherë tavanet. Të bëra prej Lezhë ose Mondafshi, sekretet dhe truket e përdorura në prodhimin e qilimave janë përcjell brez pas brezi. Këtë sanat e kemi mësuar nga gjyshet tona. Sot aty është një qendër ku trajnohet brezi i ri. Unë vetë kam mësuar këtë sanat që në fëmijëri. Në vitin 2010, UNESCO shtoi artin e thurjes së qilimave të Azerbajxhanit në listën e trashëgimisë kulturore jo materiale të njerëzimit.